Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Keni bark të fryrë dhe të fort, ja që fare shkaktona të dhe si ta kuroni. Ditët, kur ndjeni të fryrë sidomos në zonën e barkut, me siguri i kujtoni si shumë të sikletshme. Kjo është një gjëndje që trupje zhvidhone e er rpasere, që mund t'ju pengoj në aktivitetet e përdiqme robat do të ndjeni më të ngushta dhe të e curit mund të kthejë në një svit të vërtet. Ndë njerë, kjo mund të duke si diçka e pa evitueshme, por ekspertët e brejtë sajtë sugjerojnë të provoni disa metodat të thjeshta që largojnë në fryrjen e barkut. Disa nga mënyrat më të mira për të shmangur fryrjen e barkut do t'i gjeni të listuarë në këtë video. Ushqime Një nga mënyrat më të mira dhe naturale për të larguar këtë problem, një herë e mirë, është sigurisht kujdesin dhe ushqimit. Ka disa ushqime të cilat të ndihmojnë të trupin të kryi, si duhet procesin e ti, duke parandaluar kështu fryrjen. Zakonisht, kjo reagimi të trupin ndodh nga mos tretja si duhet e ushqimit, pra ndaj gjithmonë sigurohuni të zgjithni ushqime të dura. Kastraveci Kastraveci rekomandu shumë qumë pasi ka vetim letë se toksinave të trupit duke nëzirë jashtë për shkak të përmbajtjes të madhe të ujit. Kalimi Ushqimet e pasur me kalium, si që janë baranet, portokalli, avokadot, stikat ose kivit, ndihmojnë në shpryrjen e barku dhe nxjerrjen jashtë të kriprave të tepërta. Ananasi. Ananasi përmban disa vitamina dhe minerale të cilat mund të ndihmojnë në parandalimin e inflamacionit dhe tretjes së mirë. Probiotikët. Probiotikët që gjenden te kosi, qumshti dhe djathi ndihmojnë në tretjen e mirë të nxjerrjes jashtë të trupit të toksinave të këqija. Gatimi i perimeve. Ky është një hap shumë i rëndësishëm ku perimet kur konsumohen të pagatuara shpesh shkaktojnë në gazra dhe fryrje në zonën e barkut. Me gjitha të, perimet japin vlerat e tyre të mëdha kur janë nësa po të këputura nga degët dhe të konsumuar ashtu si që janë. Për të evituar fryrje në barkut, mundohni t'i gatuani e to për para se t'i konsumoni. Kjo e mes me artë dujë ndihmoj të kene një bark të sheshtë dhe të shpëtoni nga fryrja. Konsumoni shumë erzat. Fusni shumë erza në ditën të uaj të përdiqme pasi ndihmojnë në tretjen e mirë duke parëndaluar fryrjen. Duke përshirë gjingerin kanë borzilokun, rigonin e rozmarinën, gjikon rëzmarinën por edhe koprër. Përdor këto erza si zakonisht në vaktet ose ushqimet të uaja për të përfituar një bark të shesht dhe me shumë shie. Mund të zhjith të bënjë edhe ndoj qaj bimor me këto erza si pas dëshirës uaj. Përdor kështu edhe qaj në gjingerit ose atë të të në ushqimet problematike. Ka disa ushqime të caktuara që njihen për efektet anësore që shkaktojnë në organizmit, një ndër është fryrja e barkut. Megjithëse mund të jetë e shëndetshme shumë fruta ose perime, pasi shkaktojnë vështirësi në tretje. Këtu përmendim brokolin, ulë lakrën, bishtajore, tmollët, dardha dhe pjeshkët. Bëni kujdes me ushqimet e skuqura të konservuara ose të procesuara, pasi jo vetëm që ndikojnë në përkeqësinë në sistemin tretës, por jo bëjnë gjithashtu të shtoni edhe në peshë. Barku i fryr është një çrregullim i bezdisshëm që përveç se të qenit i shëmtuar gjithashtu ndikon në mirëqenien tuaj. Shkaqet mund të jenë të shumta, kalimtare, si një vakt i rënd ose i lidhur me sëmundje të rënda kronike. Po le të shohim së bashku dhe të zbulojmë se si mund të ndihmojë ushqimi i shëndetshëm në këtë problem. Barku i fryr mund të varet edhe nga një sër faktorësh, Ka shumë faktorë që mund të jenë në origjinë e barkut të fryrë, një problem që shpesh nuk ka të bëjë me mbipeshën ose me indet yndyrore të grumbulluara rreth barkut, por është një shenjë e ajrit në stomak të shkaktuar nga sëmundje të traktit gastrointestinal, më së shumti është sindromi zorrës e irrituar. Edhe mungesa e tolerancës ndaj laktozës e sëmundjeve celiake, ndër simptomat e tyre më të zakonshme madje edhe shtëngjja e, e barkut. Nëse dyshoni se vuani për ti, merë një provë për të siguruar dhe ndryshuar djetën në përputhje me rëthana të uaja. Në munges të sëmundjeve, barku i fryrë mund të tjetë shenje zakoneve të këqia në tavolinë, Me styre, tendenca për të ngrënë ushqime me bollëk, ose për të ngrënë shpejt dhe për të mos shpërty për mirë, duke shkaktuar vështirësi në tretje, rëndim dhe entje. Por edhe ushqime të zaktuara mund të nëzisin djenjën në e entje së barkut, ashtu si të tjerat mund të ndikojnë për të luftuar atë por cilat janë ushqimet që shkaktojnë në fryrje barku. Regulli parës që të shmang një ushqimet që me zdi të si për shëmbull, ushqimet të ndyrore, por edhe ushqimet dhe pje që janë veçanërisht në të nëzekhta ose të ftohta. Nëse qeli është një përbërës për të ndihmuar edhe në marjen e mineraleve si që janë në vitamina D, atër duhet të qëndroni për të pasur marjen e saj si duhet. Barku i shesht, shmang edhe pjetë gazuara, lëngje dhe frutave mbëlsirat, disa perime do tila si brokoli, spinaci, marullet, lakra, preshi, panxari, qepa, patogjani, gështenja dhe frutat e thata, të cila tentojnë të fermentohen me lehtësi të madhe dhe prandaj prodhojnë ajer. Kjo këshilë është veçanërisht e vërtet për ata që vuajn nga sindrome e zorve të irituara, të cila gjithashtu duhet të shmangin bishtajoret, patatet, djathin, gjithashtu dhe qumshtin. Ky ushqim është akuzuar shpesh për të qenë shkaku kryesor i entjes abdominale. Në fakt, treçmëria e qumshtit lidhet me ndjeshmërinë individuale, laktozën ose përqindjen në yndyrës që përmban. Eliminimi i plotë i qumështit nga dieta yndyrore u rekomandua vetëm atyre që kanë probleme reale të jo tolerancës ndaj këtij ushqimi ose në fakt, vuajnë nga sëmundje që mund të shkaktojnë çrregullime. Por ka edhe ushqime kundër fryrjes. Nëse disa ushqime ka në fuqinë për t'ju bërë të ndjeni të fryrë për një kohë të shkurtër, të tjerë duhet të konsiderohen edhe deflacioni vërtet i barkut. Shparagu për shumull ka veti diuretike të pabesueshme, i fusin ato në djetën të uaj dhe do të keni rezultatet të menjershme. Edhe salatat e pasur me kastravec ka në veti të pastrimi që do ju ndihmojnë të eliminoni toksinat dhe mbeturinat. Ka ushqime të pasura me krypt të tila si parmijan, harenge të tjera, të cilat mund të bëjnë që stomaku juaj të mbushe, sepse ato shkaktojnë në mbajtjën e ujë. Nëse nuk mund të shmangë një ato, sepse ndoshta jeni të fryrë dhe në një dark, mund të ani një banane për të zvogëluar efektet e stomaku duaj. Por cili është të truku? Bananet, ashtu si të gjitha ushqime të pasur me kalium, dihmojnë në ullje në niveleve të natriumin në trup dhe në këtë mënyr lehtesimin dhe kulimin. Dhe për të qëndruar gjithmonë të hidratuar, pini shumë ujë, pasi është numër 1 për të luftuar fryrjen e barkut. Mëngjesi me një kos, i pasur me proteinë me fermentim laktine është një ndihmë e madhe për të lehtësuar trazirat e zorve dhe rrjedhimisht të keni një stomak të shehtë. Si një alternativë, për shembull shalqini mund të zgjidhet edhe rushi i kuq në gjendje që të zvogëlojë gazin e barkut dhe të shuajë ndjenjen e urisë. Ndërko, nëse jeni tëftuar për një aperitiv, përpichunit të shmang një pjetë e gazuara dhe alkoholike për të zgjidhur qajnë dhe kafe e ftohta, që ndoshta janë në përgjire frutash dhe perimesh. Fryrja barku të shpesh, e turpshme dhe pakënshme prej po thuese gjdo person. Kjo është për shkak të faktorve të ndryshëm dhe një prej të cilve është dieta. Për fatë të mirë ka disa ushqime që kanë më pak gjasa të shkaktojnë në fryrje, me mund të drejtojnë atyre për të shmangur gazrat dhe sikletet që vinë me tokë. Si pas ekspertve të WebMed, efektet mund t'jene të, të ndryshme. Të që në t'i fryrë është i pakën që i rritues edhe i turpshëm në njerë i dhimshëm, prandaj ndaj shumë njerës kërkojnë në zgjidje të shëndechme dhe të përdiqme për t'i lehtësuar ato. Ka ndryshime të vogla dhe të thjeshta në stilin e jetesës dhe në djetë, që mund të bëjnë për të eqër qafet fryrjem dhe për të parandaluar atë në të ardhme. Ushime që luftojnë e njëre janë boronicat, është një kombinim i mirë i ujit me fibër, të cilat të dyja janë të dobërshira në shëndetin e zorrëve. Burunicat janë 85 deri në 95% ujë dhe përmbajnë 4 gram fibër të tretshme për një filxhan. Fibrat të tretshme tregjin ujin dhe ndihmojnë lehtësimin e lëvizjeve të zorrëve, duke hequr ujin e tepër. Si pas feler, se është e pasur me kalium, një mikronutrien thelbësor në ruajtjen e kulibrave të lënqeve në trup është gjithashtu një burim i mirë i fibrave të treqme të cilat, ndihmojnë në nështimin e masës e jashqitjes në një lëvizjet të tjetër për mes traktit tretës, duke reduktuar kështu fryurin e barkut dhe gazrat e tepër. Gjengjefili ka një efekt karbonizues, që do të thotë që ndihmojnë për në përmirësimin e tretjes dhe redukton formimin e gazit që shkakton fryrje. Për më tepër, Xhenxhefili është treguar se përmirë tretjen, duke ndihmuar në lëvizjen e ushqimeve përmes traktit tretës, kështu që ato kanë më pak gjasa të fermentohen në zor dhe në prodhimin e gazit. Kopra, kjo perime barishtore ndihmon në përshpetimin e tretjes dhe rrit sekretimin e enzimave të përshira në zbërthimin e qumshtit. Rritja e shkallës së tretjes ka potencialin për të reduktuar fryrje. Studimet të regojnë gjithashtu se kopra ka potencialin të veprojnë se një probiotik, i cilin dihmonë në tretje dhe redukton gazdrat dhe fryrje. Merë një recetën për salmon me salat me kastravec kopër në mënyrë që të ndihmoni shëndetin të uaj. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosë të zëvëndësojnë në këshilan nga mjeku juaj ose ofruje si i kujdesit të uaj shëndetsor dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojit të gjitha përdorimet e mundshme, masat para praken, dërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e të uaj.